Përshëndetje të nderuar shikues, jeni me edicionin e lajmeve në Radio Televizionin Publik të Kosovës. Ekipi menaxhues që hartoi draft statutin për asociacionin i prezantuar një ditë më parë në Bruxelles është liruar nga detyra. Një ditë pasi kryeministri Albin Kurti deklaroi se drafti i statutit të asociacionit të komunave me shumicë serbe në Kosovë është i papajtueshëm me kushtetutën dhe ligjshmërinë e Kosovës. Ministri administrimit të pushtetit lokal, Elbert Krasniqi, liroi nga detyra katër antarët sërb të këtij ekipi menaxhues. Krasniqi publikoi në Facebook edhe dokumentin e shkarkimit, ku tha se ky ekip tashmë është pas status. Nga presidenca deklaruan se versioni i statutit të asociacionit që dorëzoi ekipi menaxhues në Bruxelles është shumë i ngjashëm me statutin e Vojvodinës në Serbi. Ndërsa kryetari i kuvendit Glauko Njufca tha se qëndrimi i ekipit menaxhues për hartimin e draft statutit të asociacionit i prezantuar në Bruxelles ka qenë tronditës. Ambasadori i Gjermanisë në Kosovë Jorn Rohde në një intervistë dhënë RTK-s tha se pret nga dy palët, si Kosova ashtu dhe Serbia, që të implementojnë marrëveshjen si për asociacionin, ashtu edhe për organizatat ndërkombëtare. Diplomati gjerman ka kritikuar qeverinë e Kosovës për lirimin nga detyrat e anëtarëve të ekipit menaxhues, duke thënë se vendimi i djeshëm nuk është në përputhje me marrëveshjet e Brukselit. Jemi shumë larg në kuptimin e natyrës së asociacionit. Megjithatë, Gjermania do të vazhdojë të mbështesë implementimin e plot të gjitha marrëveshjeve që janë pranuar dhe nënshkruar në Bruxelles, por që po ashtu të mbështesim Kosovën. Gjithmonë kemi thënë që çfarëdo lloj statuti duhet të jetë në përputhje me kushtetutën e Kosovës. Tani politikanët duhet të punojnë në realizimin atyre marrëveshjeve, ashtu që të arrihet ajo që të gjithë duam, stabiliteti dhe paqe. Tani kemi një situatë ku kemi ende struktura paralele. I gjithë qëllimi i asociacionit është që të sjell strukturat paralele në kuadër të legislacionit të Kosovës. Pra ca kam njohuri unë, ekipi menaxhues është aty përderisa draft statutit të miratohet. Pra ky vendim nuk është në përputhje me marrëveshjet e Brukselit. Ndërsa emisari SBA-s për Ballkanin Perëndimor Gabriel Escobar ka thënë se BE-ja dhe SBA-ja janë të fokusuara që marrëveshja e arritur në ohër të bëhet realitet. Sipas tij, implementimi i kësaj marrëveshje nis me formimin e asociacionit të komunave me shumicë serbe. Diplomati Escobar tha se është e rëndësishme veçantë që Kosova të marrë seriozisht këtë proces. Propozimi përfundimtar i statutit, pohon Escobar, duhet të ketë rishikim ligjor dhe për të siguruar se i njëjti është i paktueshëm. Ai paralajmëroi një takim të krye negociatorëve brenda dy javëve të ardhshme, ku pritet që ata të vazhdojnë diskutimet rreth statutit të asociacionit. Të nxënës dhe një roje sigurisë janë vrarë, ndërsa 7 persona të tjerë mbetën të plagosur pas ulit me armë zjarri nga një 14 vjeçar në një shkollë fillore në Beograd. Sipas policisë, në atë sulm janë plagosur 6 nxënës dhe një mësuese, të cilët po trajtohen në qendrën emergjente. Nxënësit janë evakuuar përmes hyrjes dytësore të shkollës. Policia njoftoi se ky krim ishte planifikuar prej një muaji dhe se i dyshuari kishte një listë nxënësve për likuidim, ndërsa motivi i sulmit ende nuk dihet. Sipas policisë, i dyshuari i ka përdorur 2 pistoleta në pronësi të babait të tij dhe kishte sjell edhe 4 koktej molotovi në shkollë. Policia ka njoftuar se është arrestuar edhe babai i djalit, ndër të cilët po merren masa ligjore. Bordi i RTK-s ka aprovuar kërkesën e drejtorit të përgjithshëm për të nisur procesin e ristrukturimit dhe riorganizimit të brendshëm të RTK-s, duke i hapur udhë kështu procesit të shumë pritur të reformës në RTK. Sipas njoftimit të bordit, ky proces ka për qëllim përfundimtar të mundësoj menaxhimin efektiv të administratës së RTK-s, të rris nivelin e prodhimit audio-viziv, si dhe të rris llogaridhënien karshi publikut, organeve vendimarrëse dhe themeluese. Procesi i ristrukturimit dhe riorganizimit të brendshëm pason fazën e parë të skanimit të mënyrës se si funksionon transmetuesi publik, mbi të cilin është përpiluar një raport që dëshmon se struktura aktuale organizative e RTK-s nuk funksionon në përputhje me kërkesat e tregut mediatik në Kosovë. Një ndër hapat e parë të reformës është hartimi i legjislacionit sekondar, që do të bëhet në harmoni me legjislacionin vendor dhe evropian për mediat publike.
Ishin këto të gjitha informacionet e përgatitura, ju falenderojmë për vëmendjen, miru pafshim.